Team Picnic Post NL of going off first. Giro d'Italia vijoi këtë të shtunë të 10 majit në etapën e dytë në Tiranë për edicionin e 108 të këtij eventi. Ka qenë kryeministri Edi Rama që ka bërë edhe valvitjen e flamurit për nisjen e ciklistit të parë në orën 13:25 minuta nga sheshi Skënderbej. Rama shpreh se Giro d'Italia zhvillohet në kryeqytetin e Europës së Ballkanit. Fanno vedere il Giro d'Italia perché ho avuto dei messaggi da amici miei che mi dicevano ma abbiamo un paese incredibile, cioè state aiutando anche tanti albanesi a scoprire una bellezza della quale non si possono lamentare, come si lamentano gli italiani in Italia dell'Italia, gli albanesi sono lo stesso. 54 seconds faster than anyone else and that Etapa e dytë duke nisur nga ora 13:25 minuta, ciklistët përshkuan 13.7 kilometra te një gare e kronometri, e cila është e gjitha në rrugët e qytetit me imalore në Sauk. Etapa e dytë e Giro d'Italia, një garë kohore të rësisht urbane që zhvillohet përgjatë rrugëve të gjera të Tiranës, të lidhura me kthesa U. Në pjesën qendrore një ngjitje e shkurtër për në Sauk klasifikohet si ngjitje malore. Matja e ndërmjetme ndodhet në të njëjtin pozicion. 2 kilometrat e fundit që përkojnë edhe me etapën e ditës së mëparshme, 3 kilometrat e fundit e shesht, 500 metrat e fundit janë të drejta dhe krejtësisht të sheshta, mbi asfalt me gjerësi 8 metra. Gara nisi nga sheshi Skënderbej rreth orës 13:55 minuta në drejtim të bulevardit Gjergj Fishta në rrugën Muhamet Gjëllësha, pastaj nëpërmjet bulevardit Bajram Curi drejt sheshit Nën Tereza, në rrugën e Elbasanit drejt Saukut, rikthehet në bulevardin Bajram Curi nga ora e Bëryllit drejt bulevardit Dëshmorët e Kombit deri tek sheshi Nën Tereza.